Përshëndetje, unë jam Alex Seitaj, jam aktor dhe kam fituar një çmim Oscar dhe këtë Golden Globe në rolin jo protagonist tek filmi 14 vjeç Hallexhi. Sot jam këtu me sinqeritetin më të madh për të prezantuar një produkt me të vërtet çuditërës. Dhe ky produkt është New Lesh nga kompania mashtrusi.al. Mjaftojnë vetëm disa sprucime me një lesh dhe flokët tuaja do të rriten brenda disa sekondave. Po, më dëgjuat mirë, brenda disa sekondave. Sigurisht të gjithë përbërësit që krijojnë, le të themi, këtë produkt janë 100% natyrale dhe ndërto mund të përmendim vaj kokosi, ekstrakte kakaoje dhe 5 ml gënjeshtra. E pse të presim më shumë, le ta provojmë këtë produkt këtu live. Do me thënë është me të vërtet çuditërse. Rezultati, si që shikoni, flet vetë. Flokët e mia janë me të vërtet shumë herë më të gjata dhe kanë krijuar edhe këto onden, sepse sigurisht është një produkt shumë i shëndetshëm. Është në dorën tuaj që të zgjidhni gjatësinë dhe ngjyrën e flokut. Ekzistojnë praktikisht të gjitha opsionet e flokut, përveç opsionit të tullacllëkut. Por për këtë të fundit nuk do shqetësohesh as shumë, pasi mbas 2 javësh përdorimi, flokët do të nisin të bijem në tufa vetë dhe kështu që s'ka. Produkti New Lesh është 100% i sigurt, nuk ka deri diku fare efekte anësore, do të them ka disa efekte anësore, por që është shumë i sigurt. Dua të them shoqja ime Ina ka përdorur sot në mëngjes, flokët e saj janë të rritur, të shëndetshëm dhe ajo tani ndihet jashtëzakonisht shumë mirë. Ina, mund të na thuash si ndihesh? Alex, unë nuk e ndjej këmbën time të djathtë. Sigurisht të si çdo produkt, edhe pse 100% i sigurt, edhe pse 100% bio dhe natural, mund të ketë 2-3 efekte anësore dhe që të jemi domethënë transparent me ju, po i përmendim këto efekte. Efekte anësore mund të përmendim humbjen e flokëve, mund të përmendim mpirjen e gjymtyrve deri në kohë të pacaktuar dhe gjithashtu edhe humbjen provizore të aftësisë së shqiptuarit të fjalëve. Atëherë çfarë prisni? Porosisni më një herë për vetëm 12 euro këtë produkt çuditërës. New Lesh dhe floku juaj.